Ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Ogerta Manastirliu, inspektoi qendrën shëndetësore të Ksamilit, ku garantoi gatishmëri 24 orë në 7 ditë të javës të shërbimit mjekësor në zona turistike. Qendra shëndetësore e Ksamil Dyshit është rehabilituar në kuadër të programit tonë të rehabilitimit të 300 qendrave shëndetësore dhe tashmë prej 1 qershorit ka filluar funksionimi si një qendër shëndetësore verore 24 orë në 7 ditë javës, ofron shërbime deri në datë 15 shtator dhe më pas kthehet si një qendër shëndetësore për rreth 8000 banorë të zonës së Ksamilit. Dy qendra shëndetësore 24 orëshe funksionojnë në këtë zonë turistike gjatë gjithë sezonit veror. Çdo qendër verore ka tashmë stetin e plotë të medikamenteve, me 52 lloje barnash dhe 25 lloje materialesh mjekësore për çdo emergjencë. Rreth 2700 pushues kanë marrë shërbim në 15 ditët e para të funksionimit të qendrave shëndetësore verore në zona turistike.